Shkrirja finale është finalitet si proces që vazhdon, sepse duhet shoqërohet me një fuzionim edhe në shkall të organizimit politik të Partisë Demokratike, që janë hapa që janë parashikuar dhe do ndërmeren, por e rëndësishme është që bashkimi është faktik dhe fakti në politik gjithmonë nuk ka finalitet, ka zhvillim, ka evolucion, ka dhe bashkime ndoshta dhe të paparashikuara, sepse thirrjet tona nuk reshin edhe për deputetët e tjerë që kanë një qëndrim rigjid kundërshtues ndaj grupit të rithemelimit, dhe ftesa mund të jetë edhe për individ që duan bashkohen, ka sinjale që dhe deputet që qëndrojnë pranë bashës, duan të besoj se janë grupi të vim, shëndjek sepse, e në Lulzim Bashën nga pas që janë një sinjim dhirë në Mosgaboj. Ka dhe aty deputet që e shohin që janë në pozicion të gabuar politik dhe duan të bashkohen. Sigurisht ka një kufindarës, Basha nuk mund të jetë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Vetëm për shkak të qëndrimeve. Edhe Basha, por edhe ata deputet që kanë shprehur atë lloj qëndrimi pajtues me qeverisjen, bashkëpunues me qeverisjen, duke i shërbyer në forma dhe mënyra dukshme dhe padukshme pikërisht Edi Ramës në sjelljen e tyre politike, por dhe në vendimarrjen e tyre politike, ato janë krejtësisht papranueshëm, madje ne kemi thënë që as pjesë e frontit opozitar. Por kush është qëndrimi jon? Nuk është përjashtues qëndrimi ynë, sepse mund të atakohesh për qëndrimin ton. Qëndrimi ynë. Gjithsesi ju e skualifikoni automatikisht Lulzim Bashën dhe disa prej të tij që është i vet, është i Albash i vet përjashtuar nga qëndrimet që ka mbajt, nga dillet që ka bërë politike në dëm dhe në kurriz demokratëve për qëndrimet politike që vazhdon të mbaj dhe që vazhdon të artikuloj. Kushdo tjetër që kërkon të bashkohet nga emrat e pranuar që nuk janë pjesë e këtij helmi politik ndërtuar nga Basha, mund bëhen pjesë e një procesi bashkimi. Por e rëndësishme është që bashkimi është faktik, është i kryer dhe demokratët e kanë mirëpritur në formën e tyre, thashmë para entuziaste, por edhe me një lloj besimi, sepse në këtë lloj forme ata shohin që ka një rrugë dalje për shpresën, për pjesën e betejës që vjen dhe për dalë si forcë unike bashkuar në zgjedhjet e afërta. Para se të hap debatin, zoti Boçi, ky për kolegët tuaj që sot janë ende praktikisht dhe faktikisht në krah të Lulzim Bashës, është vetëm apel publik në adresë të tyre apo ndërkohë keni edhe komunikime jo, të ndërsjellta dhe negocime? Ka komunikime, ka individ, nuk janë shumë individ, po ka individ që vërtet duan të gjejnë formën dhe mënyrën për të shkëputur nga Basha, e shohin tashmë dhe e gjykojnë që me veprimet e tij, ai është bërë bashkëpunues intim i Ramës, intim politik i Ramës, dhe normal çdo deputet ka refleksionet e tij dhe kërkon që të shkëputet nga kjo lloj. Mund të jetë pengesa që i mban peng këta deputet pranë Lulzim Bashës. Po mund të jenë shumë element, tash nuk mund të dalim tek rënja në kokë elementëve, elementët janë të njohur për çdo politikan individ, mund të jetë interesi, mund të jetë pengesa e qëndrimit që ke mbajt, hezitimi për pritjen që mund të kesh në pjesën tjetër të pjesës që të pret, sepse edhe sot ju e patë që kishte një lloj hezitimi, por momentin që demokratët i mirë pritën, fjalët e tyre performuan në formën më të plotë dhe më të përbashkuese. Pra mund të ketë hezitime edhe për pranimin nga grupi i rithemelimit. Po, hezitime personale, sepse sigurisht, do më thënë, njëriu vendose dhe balafaqohet me qëndrimit e veta, ka një autorefleksion të këtil, por në fund fare prevalon instikti politik. Ai është mbi çdo emocion dhe unë jam i bindur që ka dhe deputet që nuk kanë marrë qëndrime të kundërta, të barabarta me të Bashës apo bashkëpunuese si ato të Bashës me Ramën, të cilët mund të jenë më lehtësisht pranueshëm. Duan mund të jenë lehtësisht më pranueshëm, duan të shkëputen, të realizojnë detyrimin që kanë ndaj votuesve, ndaj zgjedhjeve, ndaj Partisë Demokratike dhe në fund fare të realizojnë shkëputjen nga zoti Basha.